Janë njësur sot drejt Italisë 12 emigrantët nga Egjipti dhe Bangladeshi të cilët që për 3 dit dhe 3 net në kampin e gjatëri. Dhe kjo levizje erdi pas një vendimi të gjukatës e Romës një dit më parë që kërkoj shvendosjen e me një hershme të tyre edhepse u a refuzuar azilin. Ka zjatër vetëm 3 dit që i refugjateve në tokën shqiptare, Pas vendimit e gjukatës së Romës, 12 emigrantët kanë lënë kampin e Gjadrit dhe nga porti i Shënqinit janë nisur këtë të shtunë drejt Italisë. Nisja u bë rreth orës 9:30 kësaj të shtunë drejt portit të Barit në zbatim të një vendimi të shpallur të premte nga gjukata e Romës, seksioni për migracionin, që nuk aprovoi mbajtjen e tyre në qendrën e Gjadrit dhe as dëbimin e tyre në vendet e origjinës, edhe pse kërkesat e tyre për azil u rrëzuan. Ky vendim i drejtësisë italiane sipas shpjegimit të gjukatës është mbështetur në një vendim të gjukatës euro Europiane të drejtësis dhe në 4 të torë të këti viti për një shteta smoltav të dobuar nga Republika Tseke. Vendimi i gjukatës e Romës nuk ka lidhje në thelbin e vetë me marveshen e lidhur mes dy qeverive. Si pas arsuetimi të vendimit këthimi tyre në Itali, duhet të bëhet për arsuet të pa për të konsideruar vëndet e tyre të originës në këtë rast Bangladeshin dhe Egjiptin si vendet të rësisht të sigurta. Grupi pari emigrantëve më bërriti mëngjesin e sëmërkurës në bas të marveshe e Meloni të nëntorit të vitit të kaluar. Nga 16 prej tyre katër u kthyen brapsht po atë ditë për shkak se dy u konsideruan të mitur, ndërsa dy të tjerë kishin probleme shëndetësore.